Atëherë zotri, për ku jeni nisur? Ne kur në Liberash, në spital, marruam punë atje. Edhe na pru një fugan deri këtu, tani më kam, do kapi fugonin tjetër. Sa e vështirë ka qenë për ju se jeni dhe moshët? Shumë e vështirë, se ne në amin kamët jemi të sëmurë, ja, i kemi duar. Kur ishte rruga, sa paguanit për biletën dhe sa paguanit 1.000 lek nga Quksi, Liberash. Sot sa paguanit? Sot 1.500 mori ky. Dhe 500 2.000 lek, edhe dy të shkojnë këta. Pra sa ju është? 4.000 lek në shkon. Liberash Quksi. Po për ushqimet, si apo i kujtë? Ushqimet që zojmë rastin, vejnë edhe në planja. Ja rritur ushqimet? Po çmimet janë rritur. Çfarë ju thonë për rritjen e çmimeve, duhet të rritet rruga shpejt? Po ata çyzojnë rastin tani, troj se peti edhe pak nga të gjithë. Shoferat i nga tregtarë më vete. Çfarë thirrje u bëni qeverisë? Kur dha? Thirrja për qeverinë, çfarë i bën? Po çfarë të themi ne, qeveria vetë ide ato punë. Ata le të zgjidhin vetë. Ne jemi popull, ai që të punojë mirë ne e duam. Ai që punon në kundër, kokën angshin ata. Themi Nga ato Librarit dhe shkojmë në hotelisht në fshatin Darë. Sa e vështirë është për Shumë e ju? vështirë. Shumë e vështirë. Do vish lart paraja 5.000 lek, 4.000 lek, vjetër. Sot ditë pazari, apo? Sot e ditë pazari. Si ja bëni për të blerë ushqimet? Me blerë ushqime, me blerë gjëra, në këto. Shumë keq. E sa ta ditë është kjo për ju? Jo, është më shkurë. Gati edhe ditë e ca. Jeni filluar që vini çdo ditë apo? Kemi pasur raste që vinë për ditë marrim ilaçe, marrim gjëra. Edhe gjema që në këtë do vinë këtë zgjem dhe vinë sipër lart. Kur keni probleme shëndetësore që ju duhet të shkoni në spital? Po Librash që marrim ilaçe, farmaciat, kemi smur që i çojmë në spitalin, ka. Cili ka qenë ndoshta rasti më emergjent i këtyre ditëve që e keni përballuar me vështirësi? Unë për edhe kam shkuar për nga ana e diabetit. Kam marrë ilaçe, kam për vizitën dhe këto. Faleminderit. Ju shumë lërkar. Nuk na kanë marrë hallet e ja. Po jo me ku pa e bëni? Çfarë të bëj? Doni më keni veçantë. Kemi Si një kanë qenë këto 10 ditë për ju? A vite shumë mira. Sa vite që vjen më bukur. Është e vështirë? Shumë vështirë. Vështirë, si sa është e vështirë? Jemi njerëz të smuar. Jemi njerëz të smuar. Me ilaçe. Të smuar me ilaçe. Ilaçe jemi. Po bëjmë këtë rrugë të shumë. Nga viku. Nga Quksi. Nga Quksi. Si ja bëni kujdesin në rrugë tani më shumë? Po e dim se ku do shkojmë në shtëpi. Në kam. Presim në kam. Kam a keq? Kalofshim mirë. Sot ditë pazari. E pazar. Ju shumë lërkar. Nuk na kanë marrë hallet e ja. Po jo me ku pa e bëni? Çfarë të bëj? Doni më keni veçantë. Kemi Si një kanë qenë këto 10 ditë për ju? A vite shumë mira. Sa vite që vjen më bukur. Është e vështirë? Shumë vështirë. Vështirë, si sa është e vështirë? Jemi njerëz të smuar. Jemi njerëz të smuar. Me ilaçe. Të smuar me ilaçe. Ilaçe jemi. Po bëjmë këtë rrugë të shumë. Nga viku. Nga Quksi. Nga Quksi. Si ja bëni kujdesin në rrugë tani më shumë? Po e dim se ku do shkojmë në shtëpi. Në kam. Presim në kam. Kam a keq? Kalofshim mirë. Sot ditë pazari. E pazar. Nga ato Librarit dhe shkojmë në hotelisht në fshatin Darë. Sa e vështirë është për Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Do vish lart paraja 5.000 lek, 4.000 lek, vjetër. Sot ditë pazari, apo? Sot e ditë pazari. Si ja bëni për të blerë ushqimet? Me blerë ushqime, me blerë gjëra, në këto. Shumë keq. E sa ta ditë është kjo për ju? Jo, është më shkurë. Gati edhe ditë e ca. Jeni filluar që vini çdo ditë apo? Kemi pasur raste që vinë për ditë marrim ilaçe, marrim gjëra. Edhe gjema që në këtë do vinë këtë zgjem dhe vinë sipër lart. Kur keni probleme shëndetësore që ju duhet të shkoni në spital?
Po librash që marrim ilaçe, farmaciat, kemi smujë që i çojmë ke spitali, ka. Cili ka qenë ndoshta rasti më emergjent të këtyre ditëve që keni përballuar me vështirësi? Unë për vete kam shkuar për nga ana e diabetit. Kam marrë ilaçe, kam për vizitën dhe këto. Faleminderit. Atëherë zotri, për ku jeni nisur? Ne shkuam në Librash, në spital, mbaruam punën atje. Edhe na pruni fugan deri këtu, tani më kam të kapi fugonin tjetër. Sa e vështirë ka qenë për ju se jeni dhe moshën? Shumë e vështirë, se ne na hamin kamët, jemi të sëmurë, ja, si kemi duar. Kur ishte rruga, sa paguanit për biletën dhe sa 1.000 paguanit lekë nga Quksi, Librash. Sot sa paguanit? Sot 1.500 mori ky, dhe 500 2.000 lekë, edhe dy të shkojnë këta. Pra sa ju është? 4.000 lekë na shkon. Librash Quksi. Po për ushqimet, si agoni ku i bie? Ushqimet që zojmë rastin, vejmë edhe në planja. Ja rritur ushqimet? Po çmimet janë rritur. Normal. Çfarë ju thon për rritjen e çmimeve, duhet të rritet rruga shpejt? Ata që zojnë rastin tani, troj se peti edhe pak nga të gjithë. Shoferat i nga në tregtarë më vete. Çfarë thirrje u bëni qeverisë? Kur dhe? Thirrja për qeverinë, çfarë i bën? Po që të themi ne qeveria veti dhe ato punë. Ata le t'i zgjidhin vetë. Ne jemi popull, ai që të punoj mirë, ne e duam. Ai që punon në të kundër, kokën angshin ata. Themi që. Një dy, s'ka gjë.
një dy, s'ka gjë.